Metoda japoneze se si të kurseni 35% të pagës çdo muaj. Sa e marrim rrogën, avullëm pasi ka shpenzime si qeraja, faturat, ushqimet, veshjet e të tjera. Kjo bën që xhepi ynë të boshatiset shumë shpejt çdo muaj dhe këtu fillojnë vështirësitë pastaj. Një metodë origjinale japoneze e quajtur kakeibo mund të hyjë në jetën tuaj dhe të ndryshojë faktet. Metoda specifike premton të kursej çdo muaj 35% të pagës suaj dhe shumë para në vit. Gjëja kryesore që duhet të bëni është që në fund të çdo muaji të merrni pak kohë për të regjistruar atë që keni shpenzuar. Kjo do t'ju ndihmojë të kuptoni se ku kanë shkuar paratë tuaja dhe cilat kanë qenë shpenzimet e panevojshme. Ulumtimet kanë vërtetuar përfitimet e shumta të shkruarit me dorë. Kjo mund t'ju ndihmojë të bëni ndryshime pozitive duke ju inkurajuar të identifikoni arsyet që ju pengojnë të kurseni. Sipas metodës kakeibo, duhet t'i bëni vetës pyetjet e mëposhtme përpara se të blini artikuj që mund të mos jenë aq të nevojshëm. A mund të jetoj pa këtë artikull? A do ta përdor këtë në të vërtetë? A kam vend për të? Si e pash për herë të parë? A e pash pasi u futa në një dyqan nga mërzia? Cila është gjendja ime e përgjithshme emocionale sot? A ndikon në blerjen që dua të bëj? Si ndihem për këtë blerje? I lumtur, i emocionuar, indiferent dhe sa do të zgjas kjo ndjenjë? Kur të kuptoni se ku shpenzoni pa nevojë, do të ndaloni dhe do të kurseni shumë para në muaj, madje 35% të pagës suaj.